se telefonojnë vërtet nuk shqetësojnë, por ajo që na shqetëson dhe është fakt, është se telefonatat ishin realiteti i sotëm i Shqipërisë, dhe jo veç i sotëm, i viteve. E vërtet është. Ishte një realiteti hilur që u triumfote me të malën çdo medje, dhe me keqardhje, tham të, duke majt një arin këra lani duart e bani këta e bani vaksinat, dhe kjo ishte qëllim, kjo ishte qëllim eliminimit. Dhe si vinë e lillën gjanat një kohë jo gjatë si kalën, se smunje e kancerit ka kënë gjithmonë, po të blokohet krejt spitali me të shtruëm çdo ditë, se nuk ka nësë kuj venë, atëri trajtojnë në atë formë që për shqit një ditët e funit. Dhe kjo ishte një politik me gjanë, po ne e ba me masmirit si shqiptarë. E ba me masmirit se jena mësu me i majtë në tela, mund që ishte dhe me i vrafë se delë që një ashtorarit në rrugë. Se ishte një propagandë të atyre që e banen, dhe nuk ishte virus. Ishte një virus që e bashin me qëllim dhe të myqin në spitalet shtetit. Dhe është fakt, këtë njerëzit që e kanë thanë në atë kohë i kanë vra, janë kënë njerëz të mëlloj nga bota. Dhe ata që e kanë thanë këtë vërtet i kanë vra. Por ama ka kënë e vërtet e hilur, si triumfoshit gjithë me të malë dhe unë këta fjali kam thanë dhe atërë. Ka kënë e vërtet e hilur dhe popli shqiptare ka përjetuar të njërën mas njërzore. Dhe diftojnë edhe faktet, dhe po të merë dhe kjo tem, dhe po të këshyrë të vërtet, si që ta një zojë, si aja e pas ka vujtur me trupin e saj, po të këshyrë të vërtet, numri i njerëzve që kanë kalu me smunje të rana, nga bamja vaksinave mrapa, është shumë i trisht, është shumë trishtuos. Dhe po të bate, dhe po të shikoten këtë sy, atër nuk do të kishë i kohë me thanë, po i kapi apo ardhja turistave. Shqipëria diqa tjetër, realiteti shqiptara tjetër gjanë. Unë e di se mundesh me jetu mirë duke lajkatit dhe duke lajkatit qeveritaret. Se ata kanë mundësi me ata miliarda që vjallin, me ata tralona që rritu kap poshte për pjetë. Me çdo gjanë si ndërtohet falso dhe në vërtet futet në gjepit e tyre. Munden me i majtë ta propagantuosit mediatikë. Por në të vërtet Shqipëria është diqa tjetër. Për jetesat që jetojnë shqiptarë ta krejt tjetër gja. Shifra regjistrimit popullsis është një gja shumë e pak para realitetit. Nuk mungojnë e shqiptarë. Mungojnë shumë dhe tepër ma shumë. Ne i shojmë shpijat bësh. Ne i shojmë një vend të trishtuar. Ne i shojmë njerëzit që thojnë s'ke që aban ma këtu. Dhe unë që flasë, që që një gjoha një shprehe, mundohëm të jemi një patriot, një familje smalë në Shqipëri. Por jam i trisht kur shë gjanat rreth e rreth. Jam i trisht kur shë shpijat mbyllura. Jam i trisht kur shë pjesa me malë një plak, dy plak. Dhe ata i shërbej njëri tjetrit. Jetojmë në një vend ku nuk kemi njërës të bajnë shërbimin elementar njërzve. Dhe gjithë të rëmpojmë me të malë. Ashtu ba të verimat njërës e kë nuk ka. Njërës qytetarë, këtu flasë si ndjeshëm, nuk flasë si politikanë. Ju thëmë një thirje dhe një gja. Vërteta e zoja ndëruar tha një fjalë. Kur të shkojnë puna me vra vedin, leti vrasim të asinat këtë trajtojnë. Se nuk po këtë trajtojnë personat, po një popull të tërë. Nuk po vrasin një person aty para spakut, po vrasin një popull të tërë. Dhe kjo është shumë e trisht, dhe kjo është shumë e hilur. Dhe vërtet një njëri si merri iniciativën e tillë. Kalon vedin dore dytë. Po të merret me këta polaqe që qësë po i bajnë ti popull. I shojmë realitetin, civilin, i shojmë realitet që i marrën gjonat, dhe në të vërtet të pensionistat bjetojnë me 100.000 leksha, dhe presin se të panashtojnë pensionin, për koha e pensionit dihet se sa shkurt është, të panashtojnë, thot. Kena thot i kiste, thot, që nashtohet. Ashtë shumë e hilër dhe shumë e dhimshme, ky trajtim shnjërzor dhe prap gjenë forcë, nga një kam dhe i kam mi dhe me triumfua troj partia se na mirjena.